kapet më atë me reperin shqiptar, Ada u fol se ka një lidhje jashtë dhe sikur të mos mjafton të kjo, në rjet po qarkullon një video e saj me reperin Mato Lale. Në fakt, videoja është postuar nga Mato teksa ato janë së bashku duke darkuar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nuk dihet nëse mes tyre ka patur diçka apo janë thjesht miq. Ada është bërë pjesë e sherrëve të ndryshme në program dhe në këtë mënyrë ka tërhequr vëmendjen e të gjithëve.